filluam. Jemi rikthyer, për të vendosur në fokus, në kohën e duhur, të gjitha problematikat me të cilat mund të përballet i gjithë procesi zgjedhor, po mbi të gjitha ajo që është e reja e këtyre zgjedhjeve, që është vota e diasporës, një premtim i partive politike, mbi të gjitha një detyrim kushtetues që këtë herë shteti shqiptar ka marrë përsipër ta çojë deri në fund. Në pjesën e parë kemi diskutuar pak për mundësinë e rrezikimit të këtij procesi, duke marrë parasysh sugjerimet që ka bërë kryekomisioneri Celi Bashi në lidhje me afatet dhe mundësinë për ndryshime në kodin zgjedhor. Të dyja palët politike, edhe zoti Gjiknuri si përfaqësues i Partisë Socialiste, po edhe zoti Kaso si përfaqësues i Partisë Demokratike, kanë shprehur argumentat e tyre në lidhje me këtë shqetësim, por le të themi ka një lajm të mirë. Nëse do duhet domosdoshmërisht të ndryshohet kodi zgjedhor për të shpëtuar votën e diasporës dhe procesin teknik që vendoset në limite për shkak të kontradiktës së afateve, vullneti politik nuk do të mungojë. Ndërkohë zoti Kaso në pjesën e parë më tha, nuk është vetëm ky shqetësimi. O të paktën ky shqetësimi që ka ngritur KQZ-ja dhe që ne jemi përgjigjur, le të themi, si media. Ka disa shqetësime të tjera, të cilat ne nuk i shohim ose janë të padukshme, po që janë identifikuar nga Partia Demokratike dhe ato mund ta rrezikojnë votën e diasporës. I përmendim, i shpjegojmë zoti Kaso? Po patjetër, janë shqetësime që ne kemi thënë edhe vazhdojmë t'i ngrem nga kontakti që ne kemi me shqiptarët, me banim të përhershëm jashtë vendit, në vendet ndryshme, përballemi shpeshherë me një pjesë të shqetësimeve të tyre, të cilat mund t'i ndaja në tre kategori, le të themi. E pari dhe shqetësimi më masiv ka të bëjë me dokumentet e identitetit. Me ID-t. Pra me afatin e vlefshmërisë dokumentave të identitetit, për atë pjesë që janë pajisur me dokumenta identitetit biometrik. Dua të them që nëse ka një konsensus që palët politike së bashku me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kanë rënë dakord që të ndërtojnë një proces i cili dhe teknikisht bazohet mbi një shtrat sigurie që ofrojnë dokumentat biometrik me element të sigurisë të gjitha ato që ofrojnë, dhe për këta shtetas bëhet fjalë, për shtetas që janë të pajisur një herë me dokumentat biometrik, kemi një numër të madh shtetasish të cilët banojnë jashtë vendit dhe që afati vlefshmërisë tyre i ka skaduar, pra kush e disponon njërin nga të dy dokumentat që janë të përshtatshëm për të votuar, afati i ka skaduar edhe me vite. Kemi praktika të vendeve të ndryshme, të cilat praktikë e cila ka qenë deri kohët e fundit edhe në vendin tonë, që me akte ligjore ose me akte në ligjore, afati vlefshmërisë së këtyre dokumentave është zgjatur përsa i përket vetëm procesit votimit. Pra, është një proces i cili garantohet në të njëjtin nivel sigurie edhe me dokumentat të pavlefshëm, le të themi, që ka skaduar afati i vlefshmërisë, por që japin të njëjtat garanci për identifikimin e zgjedhësit dhe për marrjen e tij në proces në mënyrë të sigurt. Është shqetësim i cili sa vjen dhe masivizohet dhe është shqetësim për cilin kundështarin politik dhe atë që zotron të gjitha pushtetet në këtë vend, edhe që ka dhe përgjegjësinë e organizimit një procesi zgjedhor, jo vetëm me standarde, por mbi të gjitha të drejtë për të gjithë shtetasit shqiptar, nuk e kemi parë që të shqetësohet, sepse vim nga një eksperiencë negative në zgjedhjet e pjesme për Bashkinë e Imarës, të 4 gushtit të këtij viti, ku ju mbani mend që më shumë se 6400 shtetas, një numër jashtëzakonisht i lartë, ku në një bashki me rreth 28.000 shtetas me drejt vote për të votuar, ishin me dokumenta të skaduara, të kaluara nga afati i vlefshmërisë, dhe nuk u mor asnjë masë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dhe as u adresua në asnjë mënyrë kjo nga qeveria, e cila për situata analoge kishte ndërhyrë me anë të akteve në ligjore më përpara. Tani ky është një aspekt i rëndësishëm i cili duhet të marrë një përgjigje sa më shpejt. Dhe ja, ta përfundoj. Dhe këtu përsëris sfidën për zotin Gjiknuri, që ishte kaq i shqetësuar, mos na dështonte procesi dhe gatshëm ta prekte kodin, mos na dështonte për atë aspekt. Për këtë aspekt që është po kaq i rëndësishëm, po kaq masiv, e kanë ngritur zërin shoqata e diasporës. Mundet që Ministria e Brendshme, që po kjo majorancë e kontrollon, i cila tashmë për herë të parë në një proces zgjedhor kontrollon edhe gjithë database-in e aplikimeve dhe ka në dorë edhe procesin e rinovimit të dokumentave të identitetit,
ka ndonjë shqetësim kjo qeveri? Është e gatshme kjo majorancë që me të njëjtën lehtësi, jo, me të njëjtën lehtësi që e prek kërka kodin për këtë aspekt të rëndësishëm, e prek kodin dhe për këtë aspekt në tjetër? Okay, për ose merr ndonjë mas? Por para se të marrim një përgjigje nga zoti Gjiknuri si përfaqësues i majorancës, pyetja ime është, këtë shqetësim ju e keni ngritur sa duhet, ashtu siç doni që KQZ-ja ta ndiste për afatet? Neve kemi ngritur në masën që ne mund ta ngrem si njëri nga aktorët cilët marrin pjesë për zgjedhjen. E keni ngritur vetëm publikisht apo pra, edhe në tryezat ku diskutojnë këto probleme? E kemi ngritur me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe do ta ngrem me forcë edhe publikisht. Qartë. Akoma, sepse synojmë të japim Z një kategorie të papërfaqësuar, përfaqësohet deri në informacion nga shoqata e diasporës, por që nuk kanë të njëjtin akses edhe të njëjtën mënyrë sensibilizimi që kemi ne si opozitë dhe do të vazhdojmë ta ngrem zërin derisa këtë problem të marrë një zgjidhje.